20 persona janë plagosur pasi një avioni Air Europa nga Spanja në Uruguay përjetoi turbulenca të forta dhe bëri ulje emergjente në Brazil. Avioni i përjetoi turbulenca të rënda, herët në mëngjes të hënën dhe ul në mënyrë të sigurt në aeroportin ndërkombëtar Natal në São Gonçalo da Amarante. 30 persona morën kujdes mjekësor në aeroport, ndërsa 10 të tjerë duhet të transportoheshin në spital për ekzaminime të mëtejshme. Air Europa tha në një deklaratë të mëparshme se 7 persona pësuan lëndime të shkallëve të ndryshme dhe kishte një numër të papërcaktuar njerëzish me lëndime të vogla. Për shkak të natyrës së turbulencave dhe për arsye sigurie, u vendos që të devijohej fluturimi nga aeroporti ndërkombëtar Natal në Brazil. Avioni ishte nisur nga Madridi Barajas dhe ishte rrugës për në aeroportin ndërkombëtar Carrasco në Montevideo, Uruguay, kur ndodhi incidenti. Videot e pasagjerëve treguan dëmtime në kabinën e avionit dhe pasagjerët e plagosur dhe shtrirë në korridor. Në momentin e turbulencave në avion kishte 325 pasagjerë.